Përshëndetje, po ndiqni Virtual Wars me mua Jeta Kasemi. Shohim disa nga reagimet e fundit në rrjete sociale. Kryeministri Rama ka përshëndetur sërish vendimin e qeverisë së Kosovës për të pranuar propozimin e Bashkimit Evropian për normalizimin e marrëdhënieve me Serbinë gjatë takimit të ditës së njëjtë në Bruksel. Në këtë reagim të tij në platformën X, kryeministri Rama shpreh se Kosova bëri një hap domethënës në këtë drejtim dhe se Serbia duhet të bëjë të njëjtën gjë. Urtësia e popullit shqiptar dhe jo vetëm e tij në fakt mëson se më mirë vonë se sa kur, nuk mund të afshek në isin time që ullheqja e Kosovës më në fund bëri gjën e duhur në takimin e djeshëm të Bruxellit. Duke pranuar me mençuri propozimin e BE-s më 21 tetor, Kosova së ndodhet në një pozitë shumë të mirë, shkruan kryeministri në X. Ky është një hap shumë i rëndësishëm për para. Është koha kritike që Serbia të bëjë të njëjtën gjë. Çdo gjë e pranuar dhe dakordsuar deri tani duhet të zbatohet pavones. U bëj thirrje partnerëve tan perëndimor që të mbajnë këtë momentum dhe të shtym palët drejt zgjidhjes përfundimtare. Mjaft më duke parë gishtin, teksa gishti tregon hënën. Mjaft më të njëjtat muhabet të vjetra dhe të rrezikshme. Mjaft më me shmangjen e paqes dhe ushqimin e fantazmave të kaluarës për hir të vogëlsisë së politikës së brendshme. Shikoni jo shumë larg nga këtu se çfarë ndodh atyre që ushmangen paqes dhe angazhohen në lojra o të gjitha o asgjë. Ne kemi nevojë për paqe, stabilitet dhe bashkëpunim në këtë lagje të Evropës. Bëni paqe pa Zotin dhe shikoni përpara, përfundon shkrimin e tij kryeministri Rama në lidhje në fakt edhe me përfundimin e takimit të zhvilluar ditën e njëjtë në Bruksel me lider të Bashkimit Evropian dhe kryeministrin e Kosovës Albin Kurti, presidentin e Serbisë Aleksandar Vuçiç, të cilët u takuan veçmas me liderët e Bashkimit Evropian për të diskutuar në fakt për të vijuar me implementimin e marrëveshjes për normalizimin e marrëdhënieve mes dy vendeve, por në fakt pas këtij takimi ka qenë Josep Borrell, i cili ka dalë në një deklaratë në mediat, duke nisur fjalën e tij me fatkeqësisht dhe duke lajmëruar në fakt se nuk pati një përfundim nga këto bisedime të ditës së njëjtë mes liderëve të Kosovës e Serbisë dhe atyre të Bashkimit Evropian. Në deklaratën e tij pas takimeve, shefi i Bashkimit Evropian për politikën e jashtme dhe sigurinë tha se palët kishin parakushte në fakt. Jemi shumë të shqetësuar me ngërçin në procesin e normalizimit të raporteve midis Kosovës dhe Serbisë, shpreh Borrell. Palët nuk ishin të gatshme që të pajtoheshin me këtë pa parakushte që ishin të papranueshme nga pala tjetër. Në fund, kërkuam nga palët që të angazhohen sinqerisht në procesin e normalizimit, që mund të bëhet vetëm përbrenda në kornizën e dialogut, sepse është vetëm rrugë për të hapur avancim në rrugën evropiane. Do të vazhdojmë të insistojmë dhe të punojmë që të arrijmë marrëveshje, por sot fatkeqësisht nuk ishte e mundur sërish një ditë takimesh dhe bisedimesh të rëndësishme që nuk u konkludua në fakt në një dakordsim mes palëve. Gjithashtu foli për herë të parë rreth propozimit të 5-6 për draft statutin e asociacionit, të cilin e sollën më 21 tetor në Prishtinë, duke e përmendur si penges, BE-ja ka bërë një propozim serioz dhe të balancuar për asociacionin e komunave me shumicë serbe. Borrell shprehur se është një pengesë e madhe në mënyrë që të ndihmohen palët për të arritur marrëveshjen, bashkë kemi prezantuar këtë propozim serioz. Ndërkohë, si ka reaguar kryeministri i Kosovës në rrjetet sociale Albin Kurti pas ditës së njëjtë ku u zhvilluan edhe bisedimet e njëpasnjëshme? Në fakt, Kurti ka shprehur se ka qenë pikërisht Vuçiç ai që nuk ka rënë dakord për të nënshkruar. Pavarësisht ofertës time, Serbia refuzoi të nënshkruaj marrëveshjen dhe draftin e 21 tetorit. Përkundrazi, ajo kërkoi një letër anësore që do të anulonte tre parimet të marrëveshjes themelore, aneksin dhe propozimin e 21 tetorit. Pranimi do të thotë nënshkrim dhe nënshkrimi garanton pranimin dhe zbatimin, shpreh kryeministri i Kosovës Albin Kurti nëpërmjet platformave të tij sociale, aty ku në fakt ka edhe mund të gjejnë edhe shumë reagime të tij për këtë çështje dhe shumë të tjera. Gjithashtu edhe ministri Donika Gërvalla ka shprehur qëndrimin e saj, duke shkruar në fakt se Serbia ka refuzuar edhe njëherë përpjekjen për normalizimin e marrëdhënieve me Republikën e Kosovës. Ne i bëjmë thirrje Bashkimit Evropian që të sankcionojë Serbinë për aktin e agresionit kundër Kosovës më 24 shtator 2023. Çdo vënesë do të shërbejë vetëm për të nxitur përshkallëzimin e mëtejshëm, shpreh Gërvalla në reagimin e saj të parë në lidhje me takimin, bisedimet e liderëve të Kosovës e Serbisë me liderët e Bashkimit Evropian. Ndërsa,
Një reagim nga sala e kuvendit Kosovës vjen nga kreu I Aleancës për Ardhmërinë e Kosovës, Ramusha Radinaj, I cili në fakt ka dalë në mbështetje të kryeministrit Albin Kurti për pranimin e propozimit të ndërmjetësve ditën e njëjtën në Bruxelles. Radinaj tha se pas shumë gabimesh dhe pas një vonese të konsiderueshme, Kurti bëri atë që duhej. Dje Kosova ka bërë një hap të madh, kryeministri Kurti me pranimin e propozimit e ka vendosur Kosovën në pozicion të duhur në këtë kohë pas shumë gabimeve, e kështu e ndjekim edhe deklaratën e tij. Nikosisht dje Kosova ka bërë një hap të madh përpara, kryeministri Kurti pra me pranimin e propozimit pesës për implementim në këtë rast e ka vendosur Kosovën në pozicion të duhur në këtë kohë pas shumë gabimeve edhe pas një kohë gjatë të humbur në dialog. Si pas bindjes time, me zhvillimet e djeshme, BE-ja duhet të hiqë sankcionet Kosovës. Me njëherë, pra qeveria Kosovës, kryeministri Kosovës, ka marrë obligim, ka shprej gatishmëri, me zbatue dokumentin që ka sjellë pesja. Nikosisht dje, Kosova ka bërë një hap të madh për para, kryeministri Kurti, pra me pranimin e propozimit pesës për implementim në këtë rast e ka vendosur Kosovën në pozicion të duhur në këtë kohë pas shumë gabimeve. Ndërkohë, deputetja e Partisë Demokratike të Kosovës, Ariana Musliu Shoshi, ka shtruar disa pyetje për kryeministrin Kurti në llogarinë e saj në Facebook. Ajo ka për me dije se kryeministri e ka për detyrim të njoftoj opozitën dhe qytetarët për atë që ka ndodhur dje në procesin e dialogut në Bruxelles. Madje shpreh se e ka borxh ndaj qytetarëve, ndaj tempullit të demokracisë të na njoftoj. Pse prej datës 24 shtator, a ka vdekur dialogu a është gjallë? Apo flasim me Serbin pa sankcione apo me sankcione? A kemi pranuar marrëveshje të re për asociacionin apo është e njëjta gjë që nga 2013-2015 me radhë? A e deshi apo e urreu Borel dhe Lajçak? A ja vleti gjithë kjo situatë për të ardhur deri te ky moment që jemi sot? Pyetja e fundit e Musliu Shoshit në Facebook për kryeministrin Kurti pas edhe pranimit të këtij fundit të propozimit të Bashkimit Evropian ditën e njëjtën në Bruxelles. Ndërsa një zyrtare e Bashkimit Evropian në fakt ka qenë më e ashpër. Ajo ka shprehur se qartë duket ende se Vuçiç nuk është interesuar për normalizim të marrëdhënieve. Pranimi I Kosovës në BE duhet shkëputet menjëherë nga vullneti I Serbisë. Njohja e menjëhershme e Kosovës, shpreh Kati Schneeberger, duhet nga shtetet e mbetura të Bashkimit Evropian dhe statusi kandidat për Kosovën duhet jetë I menjëhershëm. Dhe gjithashtu duhet ndalohet lista serbs, ka shprehur Kati Schneeberger në reagimin e saj në X. Ndërsa një tjetër reagim nga politikanë, personat të botës politike të Bashkimit Evropian është edhe reagimi deputetes britanike, bëhet fjalë për Elisha Kearns, kryetarja e Komisionit për punë të jashtme në Parlamentin e Britanisë së Madhe, e cila në fakt e vendos vëmendjen dhe fokusin te Radojçiç, te Milan Radojçiç, I cili ka pranuar përgjegjësinë për organizimin e sulmit në 24 shtator në banjës të Zveçanit. Vetë Kearns shpreh se tashmë ka një muaj që Radojçiç ka pranuar fajsin. Megjithatë, ai mbetet I lirë në Serbi, pas një llogari për rolin e Beogradit. Unë kam parë armët dhe kam takuar familjen e afrim bunjakut. Ata meritojnë drejtësi. Shkruan në X dhe gjithashtu bashkangjit edhe fotot të qëndrimit të saj, të vizitës të saj në Kosovë, dhe specifikisht në Banjsk të Zveçanit. Ndërkohë, ministri e punëve të jashtme Donika Gërvala ka takuar senatorin amerikan nga Michigani Gary Peters. Peters në postimin e tij në X ka shkruar se një marrëdhënie e fortë ndërmjet Shteteve të Bashkuara të Amerikës dhe Kosovës është thelbësore për stabilitetin, paqen dhe sigurinë në rajon. Gjithashtu, duke shprehur se ishte një takim I ngrohtë me të dhe ministrin e jashtme të Kosovës. Kreu I BDI-s Ali Ahmeti është takuar me të ishtë të dërguarin amerikan Richard Grenell në Shkup. Ahmeti tha se foli
me të për dialogun Kosovë-Serbi dhe se erdhën në përfundimin se vetëm njohja e ndërsjellët mes Kosovës dhe Serbisë do të sillte paqen në rajon. Konkluduam që normalizimi marrëdhënieve nëpërmjet njohjes së ndërsjellë do të sjellë këtë paqe të shumë kërkuar të qëndrueshme në të tërë rajonin. Ahmeti tha se folën edhe për procesin në Hagë ndaj ish-presidentit Hashim Thaçi dhe luftëtarëve të tjerë të lirisë që përmbahen sipas tyre në një proces të stërgjatur padrejtësisht. Do të shohim disa reagime që na vinë në rang ndërkombëtar për që janë bërë tepër virale në rrjete sociale. E para ka në qendër një politikan holandez gjatë përpara se të niste edhe fjalimin e tij. Është lideri holandez i ekstremit të djathtë, Thierry Bold, i cili është përballur me një incident as pak të këndshëm, teksa po shkonte në këtë takim të organizuar nga një shoqatë konservatore universitare. Në një moment ai është sulmuar me një çadër. Sipas edhe kolegut të tij, një dëshmitar i sulmit, ai shprehu se sulmuesi filloi të bërtiste në gjuhën ukrainase dhe goditi botë me një çadër, duke shprehur edhe këto fjalë: jo fashizmit, jo putinizmit. Ndërkohë do të shohim edhe një video që na vjen në fakt nga konflikti mes Izraelit dhe Hamasit, por në fjalë protagonisti i kësaj videoje është një gazetar i cili raporton nga rripi i Gazës. Gazetari Al Jazeera-s mësoi se një ditë më parë mësoi se kishte humbur të gjithë pjesëtarët e familjes së tij nga sulmet ajrore izraelite. Edhe bën këtë video të nesërmen. Pikërisht ditën e sotme është publikuar kjo video, ku në fakt ai është rikthyer në terren për të vijuar raportimet. Raportimet për bombardimet në Gaz, edhe pse nuk janë bërë ende 24 orë nga lajmtimi i fundit që i dha gruas dhe të fëmijëve të tij. Në këtë video të postuar në Instagram, dëgjojmë teksa i shpresë se kjo kurrë nuk më do të heshtë zërat tona. Gazetaria është misioni ynë i shenjtë, pavarësisht dhimbjes dhe humbjes në urikthyem. Ai falenderon të gjithë për mesazhet e ngushëllimit, duke shpjeguar dhe vendimin e tij për të paraqitur në punë. Duke folur në arabisht, ai tha se ai kishte për detyrë që të kthehej në punë pavarësisht nga situata. Ky video mesazh është regjistruar sipër një chatie të një ndërtese në qytetin e Gazës. Në sfond shihet edhe një shtullung tymi nga një objekt ku u ndezën edhe sirenat e alarmit. Vërtet e dhimbshme dhe ky fjalim nga gazetari Al Jazeera-s, i cili ka humbur gruan, fëmijët, të gjithë familjen e tij dhe pas as 24 orëve rikthehet në terren për të vijuar edhe misionin e shenjtë të raportimit të gjitha ngjarjeve, duke e cilësuar atë si detyrën e tij si një raportues, si një gazetare. Kështu kemi ardhur në përfundim të Virtual Wars. Ju rikutoj se mund na gjeni në rrjetet tona sociale, në Facebook, në Instagram dhe në YouTube me emrin ABC News Albania. Ju ftoj të klikoni në webfaqen tonë abcnews.al ku do gjeni këto lajme për edhe shumë të tjera nga vendi, rajoni dhe bota, si edhe të na ndiqni në radio në frekuencën 105 FM. Mos u ndani nga ekrani ABC News, vijoni të ndiqni programacionin tonë. Nga unë Jeta Kasemi, mirëpafshim. Jetë të heshtë, pa të shirushëm, nëtë gada!